Rikthehemi, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, miq të dashur, e kam marrë me të kënduar dhe me të kërcyer Gent Pietri, për shkak se do të flasim tani për dy festivale. I pari më pëlqen jashtë zakonisht shumë, zhvillohet në një nga qytetet më të bukura shqiptare, që është Shkodra. Shkodra, miq të dashur, e cila vjen me edicionin e 7 të festivalit Lulebor. Ke parë në Lulebor nga? Lulebor një a dy herë, po nuk më bënte mirë, se më bën alergji. Lulebora? Po. Gja lule nuk bën alergji ty? Ka më mili, po në përgjithësisht kanabis i ka probleme me mua. E kuptoj, e kuptoj. Shumë mirë. Me gjithatë nuk do flasim për kështu lulesh, do flasim për Luleborën, e cila në fakt nuk i bën alergji askujt, i bën vetëm mirë shpirtit dhe mendjes. Ndaj Bruna Keçilleshi nga Bashkia e Shkodrës, nga Drejtoria e Kulturës, na tregon pak se ç'do të bëjnë këta në datat 18 dhe 19 nëntor. Mirëmëngjes Bruno, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që e pranuat. Ndërkohë ju riktheheni me këmbgulje këtij festivali. Na trego pak gjithë filozofinë dhe sigurisht aspektin praktik. Atëherë, ky është një festival i cili ka rilindur, po themi. Kujdes me këtë termin. Rilindur, Bruno, kujdes me rilindjen këto kohë. Është pjesë politike këto. Është drejt. Ringjallur. Dale, më shkruaj. Riaktivizuar. Riaktivizuar. Tamam, tamam. Është rikthyer pas rreth 27 vitesh, rreth 30 vitesh pothuajse, në vitin 2016 dhe ka të bëjë me krijim të ri të re, me motive nga Shkodra, por jo duke e kufizuar thjesht në motivet shkodrane. Por gjithsesi, kemi ruajtur një farë traditë të motiveve qytetare. Edhe këtë vit do të marrin pjesë 17 kompozitor, pra janë 17 krijime të reja, të cilat do të shfaqen për publikun në teatrin Mingjeni datat 18 dhe 19, në orën 19. Dhe besoj se do të kemi surpriza të bukura, duhet të them. Kemi rikthime pas shumë vitesh në skenë të këngëtarëve shqiptar. Dua të përmend këtu Gjoardit Fezu, i cili Gjoardit Fezu. Sa kishin pa e dëgjuar. Long more time ago. Dëgjoj, ky Gjoardit Fezu është yll për të rubrikat të ai emisionit Harruarit. Yll. Gjoardit. Po merrem në intervistë. Mund të vini në Shkodër dhe ta shihni, jo? Po tash në Shkodër i natuar, po është pak larg më naqë, sa më thën. Ora Shkodra afër. 30 minuta është Shkodra. A di më di sa është më ai? S'ka makinë, s'ka makinë. S'ka makinë për ne. Ne bani si më kanë të shku. Ja mos e mor auto sop sa kanë problem. Edhe ty të marrin, fakt se dukesh që si i rrezikshëm, por ndërkohë përveç Gjoardit Fezus, kush është tjetër? Bashki Malibari. Është konkurrent, gjithashtu është edhe Orges Toçe. A pra, është një konkurrent. Kemi brezin e ri të këngëtarëve të qytetit, të cilët marrin pjesë pothuajse çdo vit. Por do të ketë edhe surprizat e tjera në natën finale, besoj me të ftuar special. Mendoj që do të jetë një nga festivalet më të mira të realizuara. A do të si ditë Beleri? Tash këto që kemi qef ne, Bujar Qamili, Sidrit Beleri janë këto? Si Beleri, se Bujar Qamili është pak dorë vetë. Bojar Qamili ka qenë pjesë e këtij festival, madje vitin e shkuar ka fituar edhe çmimin e parë, por këtë vit nuk merr pjesë, nuk e di arsyen, por nuk merr pjesë këtë vit. Do të kemi Rita Kejlaj, do të kemi Gjuli Pietraj, do të kemi Eldis Arnjeti është pjesë e këtij festival. Sa tipik janë këto mbiemrat shkodranë, edhe emrat dhe mbiemrat janë absolutisht një perlë trashëgimie. Megjithatë, Bruno, më trego pak, a do të jetë kufizuar aktiviteti për ata që e ndjekin vetëm brenda teatrit Mingjeni, apo le të themi siç e ka zakon Shkodra, qyteti do t'i përshtatet pak, do i shohim këta artistë nëpër pedonale, nëpër kafe? Sigurisht që tradita e qytetit të Shkodrës vazhdon dhe do të vazhdojë për mos ta kufizuar këtë aktivitet vetëm në dynet në teatrin Mingjeni, por do të ketë edhe post aktivitete pas këtij festival dhe sigurisht këto këngë do të humbojnë nëpër jo vetëm baret e qytetit Shkodrës, por edhe më tej. E kuptoj. Ndërkohë, miq të dashur, për ata që nuk e kishin mendjen në datë 18 dhe 19 nëntor, zyrtarisht në ora 19 në Shkodër në Teatrin Mingjeni do të zhvillohet edicioni i 7 i riaktivizuar i riaktivizuar i festivalit.
I rikthyer. I rikthyer. 2.0 Lulebor, megjithatë tani Bruno ti je qartë që ne të dhamë të hapësirë për ca bileta apo jo? Se duhet vinë dhe ne për ne. Shpirti para fashisht. Shpirti dhe zemra na e do. Okej, sa bileta kemi në dispozicion? Sa kanë ngelë? Ja se do i numëroj sa kanë ngelë të fundit, sepse është aq shumë kërkesë ky festival. Sa është e pamundur të prenotohen bileta, të gjehen bileta ditët e fundit. Kështu që por për syrin televizion ne i kishim prenotuar prej kohësh. Ne kërkum Schengen, ne mordem ja bileta. Aq na duhen Bruna, megjithatë unë falenderoj shumë dhe mbi gjithatë i rrymbojmë apel të gjithë qytetarëve, jo vetëm shkodranëve, të cilët janë të rregullt te teatri Migjeni, por gjithë qytetarëve të tjerë të mos humbin një aktivitet të jashtëzakonshëm si festivali Lulebor. Bruna, thank you. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit ju. Një fshat mirë. Ti nuk do vish, Gento. E përshëndesim zonjën. Do vish me punë. Jo, jo. Do vi ore. Ke punë e këtu ti. Ndërkohë përshëndesim zonjën Keçi Leshi, do të flasim tani për një tjetër festival. Ktu të shoh më të përshtatur. Ha herë. Ktu të shoh më dinamik, më adapt. Më bëj një freestyle tani pak rap. E ke pasur këtë emisionin e këtij meriton mjekiqit apo se ke gjënë? Po, nuk shoh fare nga këto YouTuber-ët, YouTube bllogjet. Jo, YouTube shohun, po shoh rock, nuk shoh rock. Këta janë pa thon më noqje, tash po ard më noqje, tash po ne pa poqje, sa më thon më noqje. Oh, se në kara piko, tash po na na e lem. E fi ka. E fi pa kshu janë merim, ndjet. Janë gjithë merim, ë? Po. Janë ca shumë më të mirë se kaq. Shumë më të mirë se kaq. Unë mendoja se do ishte konkurrent i fortë. Me Gedoarin. Te Lulebor nuk, për te Lulebor nuk je. Për sa si jam. Për te Shqip Hop do të bëjmë me zor. Me zor? Rikthehemi mes sekondave.